Plus, mirëma të gjithë dhe mirë se vini në vizionin e pasdites në takimin që përmbyll javën tonë. Jemi zgjuar sot me lajmin se janë 50.000 shqiptarë të cilët kanë vendosur të ndjekin kombëtaren shqiptare në Gjermani, aty ku edhe nis ditën e sotme europiani. Sigurisht titujt ishin të shumtë, janë titujt i cilët ndalen edhe tek fitoria që tashmë Shqipëria ka duke patur një mbështetje kaq të madhe të tifozëve. Dhe pikërisht kjo ne do të ndalemi ditën e sotme me dy prej personave që në fakt kombëtarë e kanë mbështetur jo vetëm tani, por edhe në sfidat të tjera që kanë patur më herët, duke sjell banderola të ndryshme në mbështetje të Shqipërisë, por edhe duke shkuar dhe duke ndjekur në vendet më të largëta. Sikurse e thash, në fakt sfida do të jetë ditën e nesërme për Shqipërinë, do të jetë konkretisht me Italinë, me atë që konsiderohet si një kampione në fushi, por nga ana tjetër shumë prej analistëve e konsiderojnë si jo në kushtet më të favorshme, kështu që ne ditën e sotme do mundohemi pak edhe me tifozët që janë atje të kuptojmë se si janë duke e përjetuar ata, se emocione kanë të jenë afër kombëtarës teksa ajo do të luaj, duke ndjekur nga pranë, por dhe çfarë kanë përgatitur, sepse sigurisht ka edhe surprizat shumë ta që janë në mbështetje të djemve tanë, të djemve cilët ndoshta do të na japin ditën e nesër me më shumë gëzim, duke na sjellë pse jo fitoren. Shpresojmë që të jetë kështu. Sigurisht e gjithë java, unë kam thënë në fakt përgjatë gjithë këtyre ditëve ka qenë emocionuese, jo vetëm për shkak të nisjes së europianit dhe për Shqipërinë është hera e dytë, por edhe sepse është përmbyllur një reality show që mund të themi ka bërë historinë për mënyrën se si duhet bërë një reality i vërtet në Shqipëri. Po flasim për Fermën Vi, po flasim për një format që me sa duket gjithë shqiptarët kanë patur nevojën ta shohin, me artistë, me personazhe të cilët janë të njohur të botës së ekranit dhe jo vetëm, dhe që gjatë gjithë kohës i kanë ndjekur, por që mund të sillnin shembuj shumë të mirë. Ata të cilët u bën pjesë e këtij formati sigurisht kanë krijuar shembuj dhe modele të cilët qytetarët i kanë përgëzuar, kanë dashur ta ndjekin të gjithë këtë format dhe gjatë gjithë kohës kanë patur mesazhe nga më të ndryshme dhe sigurisht në mbështetje të gjithë personazheve që u bën aty pjesë dhe që kanë treguar qytetari nga dita 1 e deri në finalen e madhe që u konkludua me çmimin e madh për Dionis Bibën. Ai ishte një nga ato personazhe që në fakt pak e njihnin në botën e ekranit, por shumë në rrjetet sociale. Ditin shumë mirë që ti bënte për vetë publikun, ndoshta me atë thjeshtësinë e tij, por edhe ato batutat gjithmonë gati, kështu që arriti ta merrte çmimin dhe ajo që në fakt ditën e djeshme ne patëm mundësi të përcillnim ishin pikërisht fjalët e para që gjithë secili prej personazheve që ishin deri në fund ishin mjaft të bukura, fjalët cilat përfshinin edhe emocionet e atyre vetë, sikurse ishin fjalët e Dionisit i cili tha se çmimin e madh ja dedikonte pikërisht nënës e cila nuk jetonte më. Sigurisht ka patur prapaskena të shumta mbrëmjen e kaluar dhe sot ne do të sjellim prapaskena sërish, por jo më të finale, do të sjellim prapaskenat e një feste kësaj herë. Mbrëmjen e kaluar Ferma VIP u përmbyll me të gjithë personat të cilët kanë kontribuar për ta sjellë këtë format në formën më të mirë të mundshme. Kështu që është festuar pikërisht me personazhet, me njerëzit që kanë punuar gjatë gjithë kësaj periudhe duke sjellë një produkt të jashtëzakonshëm. Kështu që ne do ndalemi pikërisht tek momentet e festës, mund të themi, të mbrëmjes së kaluar. Unë duaj që para se të nisim edhe programin të falenderoj Zenith Travel, mbështetësin ton, ata cilët kanë kohë tashmë që na sjellin oferta, paketa nga më të ndryshme, të dhe ne japin mundësinë të udhëtojmë në të gjitha vendet e botës dhe tashmë që ne jemi edhe në prag sezonit veror, tashmë ka nisur sigurisht edhe pushimet, ne mund të gjejmë paketa që i përkasin pikërisht kritereve dhe kërkesave që kemi vetëm nëpërmjet një klikimi. Do ta nisim duke folur me emocione të bukura, pse jo për kombëtaren shqiptare, dhe pse neshja është ditën e nesërme, që sot janë të shumë tifozë të cilët kanë lënë punët e tyre, janë nisur për në Gjermani për ta mbështetur kombëtaren kuqezi. Ne do të jemi me dy prej tyre, është Flori Thoma, i cili është një prej personazheve që ka sjellë një nga banderolat, mund të themi, më virale në historinë e Shqipërisë. E përshëndes Florin, dhe Ardit Salia, i cili po ashtu është mbështetës historik i kombëtares shqiptare. Mirë se vini në vizionin e pasdites. Kënaqësi. Përshëndetje, kënaqësi. Unë dua t'ju falenderoj, besoj që ju jeni në Gjermani, apo jo? Po, aktualisht nuk kam ardhur në Frankfurt, por arriti nuk e di ku ndodhet, po do takohemi të gjithë me një ditë. Do takoheni të gjithë. Besoj që të gjithë shqiptarët, qoftë edhe ata që nuk e kanë patur mundësinë që të gjejnë biletën për të futur në stadium, ndoshta do të jenë në afërsi të fanzonës. Jemi 50.000 shqiptarë që po shkojmë për ndeshjen e parë. Më tregoni pak si janë emocionet për ju pikë së pari, se mund tregoni eksperiencën tuaj, ndjesitë tuaja. Atëherë, pikë së pari, unë momentalisht ndodhem në Hamburg. Për disa ditësh jemi duke u marrë me përgatitjet e përgjithshme për grupimin më të madh dhe të vetmit kombëtares, ai tifozat e kuqezi.
Çështja është këtë, sepse duhet që jo vetëm në numër, por të jemi edhe mbështetës të zjartë në këto ndeshje fantastike të cilat po bëjnë historinë për Shqipërinë. Atmosfera është jashtëzakonisht shumë e ngrohtë, shqiptarët sa vjen dita ditës edhe po shtohen. Ne si grupimi tifozëve UQZ kemi rreth 3 muaj që merremi me këtë organizim. Unë kam prej një javë gjysmë pothuajse që po merrem me logjistikën dhe me pjesën e terrenit në Hamburg, Düsseldorf dhe Dortmund. Jemi duke përparuar me shumicën e koreografive, jemi duke i dhënë dorën e fundit. Shpresojmë që të jenë mbrëmje të paharrueshme dhe shpresojmë të daljen me fitore mbretëronse. Shpresojmë që të jetë kështu. Unë dua të ndalem pak edhe me Florin, sepse ajo që unë e thash pak më parë ka qenë një nga banderolat që mbetin dhe do të mbes gjatë në memorien e gjithë shqiptarëve dhe ndoshta edhe në histori, ka qenë uno kryzimë, due kryzimë, Berlin. Dhe tashmë jemi, tashmë ka një banderol tjetër që e ke përgatitur tashmë që nis vërtet europiani. Në fakt kam përgatitur edhe banderol tjetër për Europiani, po në fakt edhe ajo e Berlinit akoma ka vlerën e vetë, për faktin se në finale luhet në Berlin. Uroj që akoma tjetër i fati që ta qëtë derit Berlin, deri atë ku duhet. Që që akoma ka atë vlerën e vetë, ku qëtë mirë. Sigurisht. Flori, ti nuk e di sa kohë ke që e ndjekomtarë, ndoshta edhe duke shkuar në vendet të tjera, është Gjermania vendi më i largët që ke shkuar për ta ndjekur, apo ka patur edhe ndeshje që kanë qenë ndoshta në Islanda, apo në Ishujt Faroe? Ku ke patur mundësinë të shkosh? E kam ndjekur kombëtarin që i vogël, po thënë qur kuptova çfarë ishte futbolli, me njëherë shoh nga kombëtarën. Po. Edhe kam qenë tifoz që ndiqja të gjitha ndeshjet brenda, nuk kam vënë kur një ndeshje brenda, por kohët e fundit ka filluar të shkoj edhe jashtë. Më lart më ndoqë ka qenë Stockholm për mua para 3 apo 4 muajve që ishte një takim miqësor. Pa. Por kjo Gjermanisë është një tjetër eksperiencë për faktin që është europiane dhe ka një tjetër lloj aventure këtu për faktin që po luajmë turne më të madh ato. Është e çuditshme në fakt që ne jemi 50.000 shqiptarë, ndërkohë që shifrat flasin për 10.000 italianë. Ndoshta sepse ata e kanë prekur më shumë jo vetëm me europianin, por edhe botërorin dhe kuriozitetin që ne kemi për të parë ndeshjet është më i madh apo jo. E ndjeni ju këto ditë që ka qenë prepërgatitja? Unë nuk e di kur keni shkuar në Gjermani. Unë pëthoj se kam një javë gjysë, të cilët po merrem me përgatitjet. Sot gjithashtu kemi pas disa takime me UEFA-n, duke qenë se grupimi i tifozëve UQZ është në një numër tepër të madh në këto ndeshje, në këto mbështetje që do janë shumë të mëdha, jo vetëm për shqiptarët, por edhe besoj do japim spektakël edhe për italianët apo edhe për gjithë ata që do të jenë pranishëm në stadium. Tifozët e UQZ në përgjithësi nuk se e ndjekin kombëtarën për rezultate. Ata nuk e kanë braktisur asnjëherë Shqipërinë, si në të ftohtin e Kishinjevit, as në Reykjavik, as në Ishët Faraoje, apo në transferta të nxehta si ato të Zenic, Strumic, edhe kështu me radhë. Kështu që për ne interesant është vetëm të mbështesim dhe të lartësojmë flamurin UQZ, jo vetëm rezultatet. Flori, ti vetë kur ke shkuar në Gjermani? Unë kam udhëtuar ditën e djeshme për Gjermaninë dhe fakti që kam ardhur kaq pranë europianit më bëri që të isha në një avion plot me flamuj UQZ, me fanella, me shallin UQZ. Duke sigurisht të nisur rengas për europianin avioni, mund të themi. Të gjithë. Mendoj që të gjitha udhëtimet që bëhen këtë kohë për Gjermaninë janë vetëm për europianin. Shumica atyre. Keni biseduar ndoshta edhe me shqiptarë që nuk janë nisur nga Shqipëria, por nga vendet e tjera dhe aty do të bëheni bashk, pra ka një organizim të mirë fillt apo secili është organizuar me miqtë vet edhe nuk ka organizim me njëri tjetrin edhe me njerëz me shqiptarë që nuk i njohim? Është vërteta, neve kemi bërë një organizim të cilët mblidhemi ditën e nesërme në orën 2 të drekës në West Park në Dortmund. Aty besoj do të jetë një numër i madh i shqiptarëve, si ata me biletë, si ata pa biletë. Ka një kërkesë të jashtëzakonshme nga shëtitjet që unë bëjnë në rrugë, të gjithë shqiptarët pyesin për bileta dhe madje në një restorant ku isha pak më herët, kanë qenë disa italianë dhe kanë filluar edhe shqiptarët po u blejnë biletat italianëve. Për ta, Shqipëria nuk ka asnjë çmim. Edhe pse mua më thonë në fakt që 90% e biletave, të paktën ato neutrale, janë blerë nga shqiptarët, kështu që me sa duket, po i largojnë fare nga stadiumi italianët, ë? Po, është e vërtet, besoj se do jetë e gjitha UQZ dhe shpresojmë të kurorizohet në fund me një rezultat pozitiv. Shpresojmë vërtet që të jetë kështu. Ju sa ditë do të qëndroni dhe sa e keni përllogaritur pa ka shumë dhe shpenzime, sepse gjatë kësaj periudhe gjatë këtyre ditëve që ne kemi folur, sigurisht kemi thënë që të gjithë shqiptarët në një farë forme duan ta ndjekin kombëtaren, po ndonjëherë është e pamundur edhe nga ana financiare që ta përballojnë. Ju paga shumë sa do t'i keni shpenzimet?
Një pak a shumë shpenzimet sa vine dhe po vështirësohen, duke që të shmime së tume sa po shikojin po rritën dita ditës, normal e ndosë në gjdo event, po shfrytëzohet rasti, po gjithës si neve në përgjithsi e kemi prer biletat pak tim, që që ne si grupim të paktën në mendjen tonë e kemi kaluar fazën e grupeve dhe kështu që pretendojmë të shkojmë edhe më lart. Të paktën 12 ditë mendoni që do të qëndroni minimumi, apo? Po minimumi është 12-13 ditë. 12-13 ditë. Ardit, ti personalisht sa ke për llogaritur që mund të shpenzosh për këtë European? Po çështja e vërtetë ka një limit që kemi nga minimumi 10.000 euro deri në 15.000 euro. Shpresoj mos të kaloj nga kjo shumë. Ti ke për llogaritur që mund ta personalisht po flet? Po personalisht duke qenë se drekat dalin. Do ke për llogaritur që mund shkosh deri në shpenzime 18.000 euro? 10 deri në 15.000 euro shpenzimet, kjo që konsiderueshme. E konsiderueshme, po që Gjermania nuk është aq e lirë sa Shqipëria apo sa benefitet mira që mund kemi ne në Shqipëri. Flori, ti do shkosh me shpenzimet kaq larg apo do të jesh pak më i kujdesshëm? I kam përdorur gjitha kursimet e mia, i kam thyer gjithë ndërkushtat që kisha, kam rëllup pushimet verore vetëm për të ardhur në European dhe mendoj që kjo është një lloj emocioni që nuk është e fare vlerën që harxhon. Thjesht ti mundohesh për të parë ndeshje të shijuar gjitha. Kjo tregon realisht që jeni tifoz të vërtet, sepse edhe pushimet i keni lënë më njëan dhe pushimet e vërteta që ndjeni emocion janë pikërisht këto në Gjermani ku mbështesni kombëtaren. Tani dua të më tregoni apo të zbulojmë diçka se çfarë keni menduar qoftë për në një surprizë, në një koreografi. Flori nuk na tha se çfarë banderole ka përgatitur, po në një gjë tjetër që mund ta zbulojmë, se mbase disa gjëra doni t'i lini ekskluzive për ditën e nesërme. Banderolet që kam krijuar kanë qenë gjithmonë të lidhur me ndeshjen, dhe nëse e them përpara humbim pak atë bukurinë e vet, por që ka diçka lidhje me Europianin, patjetër është diçka unike. Ndërkohë ti fotot ku gjithë di që janë shumë më gjigant nga unë dhe është tjetër lloj niveli. Ne faktikisht gjithmonë koreografitë tona i bëjmë surprizë për t'i zbuluar në ato momentet e fundit për të ndjerë ato emocionet e vërteta, por që një gjë është e sigurt, do të jetë një spektakël i vërtet dhe në ndeshje me Italinë kemi përgatitur diçka të 1-4 të stadiumit me koreografinë tonë, po ashtu dhe në fillim të ndeshjes, gjatë ndeshjes, por dhe në fund do të ketë mesazhe të mëdha të ndryshme. Jam shumë kurioze në fakt, sepse vazhdimisht e keni përsëritur që keni kohë që organizojeni, kjo do të thotë që edhe ne kemi pritshmëri sepse do të jetë diçka speciale, kështu që le të shpresojmë që realisht ju si mbështetës do të bëni diçka, po nga ana tjetër do të motivohen edhe çunat e kombëtares në ndeshjen e nesërme. Pa tjetër, detajet mbeten për të zbuluar, por një gjë është e sigurt që do të jenë mbrëmje të paharruara si para, si gjatë ndeshjes, por edhe pas. Tani ta bëjmë pak më teknike gjën. Si mendonin se do të jetë ndeshja e nesërme me Italinë? A kemi shpresa, i kemi pritshmëritë e larta, si e shihni ju? Për te emocioneve, për të qenë real, se patjetër ne duam që të fitojmë dhe kjo është e sigurt. Të jemi real, pak më para, kam qenë në një takim me lojtarët e ekipit, atmosfera atyre ishte shumë pozitive, po ashtu edhe harmonia, gjendja shpirtërore janë shumë të relaksuar, dhe që besoj që kjo do të vërehet edhe në fushë dhe që do të japë rezultat pozitiv, sidomos në ndeshje me Italinë janë komplet të karikuar dhe me zi presin të shpalosin gjithë talentin e tyre. Unë shpresoj që të jetë kështu. Mendon njësoj Flori, je dakord me atë që thotë Arditi? Po një dhe ide. Për ne është, Europiani është emocion i veçantë, për gjithë lojtarët mendoj që do jetë ajo një lloj edhe vitrine, po edhe për ndëruar fanellën që më veshur, beso është një emocion i veçantë për gjithë djemtë që janë aty. Edhe ata kur shohin lajme që stadiumi do jetë me 50.000 shqiptarë, beso i rënë qetë mish që pa filluar akoma, prandaj normal që do jetë të veçantë edhe për ta. Tani kam një kuriozitet tjetër, do të jeni të gjithë të veshur me fanelat kuqezi se besoj kjo është e pashmangshme. Me sa shohim duket Flori ka veshur që sot. Po tjetër, unë kam hequr që prej kur kam ardhur këtu vetëm i ndroj, po janë gjitha kuqezia. Janë të gjitha kuqezi. Besoj që të gjithë ju, sidomos grupi që edhe si thua komunikoni me njëri tjetrin, do të keni fanelat kuqezi, shajet, çfarë keni menduar si aksesor që do t'i keni në stadium? Patjetër do të jenë bluzat që do të jenë unifikuese, të cilat do të jemi një ngjyrësh, po ashtu do të jetë në mbështetje edhe shalli, po ashtu kemi menduar edhe plisin, si simbol kombëtar. Do t'a keni të gjithë, apo si është menduar? Do t'i jemi të alternuar, por që kjo betet pjesë e surprizës
ndeshjes së ndeshjes. Tanin e ndeshjet na bëjnë më patriotik se kur, kështu që edhe këto element që ne i kemi tradicional, i kemi historik, patjetër që na emocionojnë më shumë. Mezi po e presim atë ndeshjen e ditës së nesër. Me keni miq përtej atyre të cilët i keni krijuar sepse shkoni në për udhëtime dhe ndiqni kombëtarin, po miq të afërt cilët ju janë bashkuar? Kemi, sepse vetëm kemi shumë miq që janë bashkuar, miq të vjetër apo dhe miq të rinj që sapo kemi bërë që jemi takuar madje në diku në një lokal, po dëgjoj që kishin ngelur pa shtëpi, pasi është bërë overbooking të gjithë hotelet, edhe kam parë që kanë hapur edhe shtëpitë e tyre disa shqiptarë. Patjetër. Tani un kam edhe një kuriozitet që lidhet pak me familjet tuaja. Në momentin që ju vendosni të shpenzoni kaq shumë para për ndjekur kombëtarin, ndoshta nuk janë aq shumë tifoz. Çfarë ju thon? Për shembull, dua të pyes konkretisht Arditin. Ardit, ti ke shpenzime që na e the pak më parë do të shkojnë, un po them 10.000 euro, nuk po them më shumë. Çfarë do thon familjarët, prindrit e tu? Po, prindrit në përgjithësi më mbështesin, po problemet më të kam nusen edhe gjatë gjithë po. A i e shëri më i madhe dhe këmë kam lënë një vajzë të vogën në shpi edhe më tha që harrove pushime tani, harrove vajzën, harrove gjitha, këshu që po shkon pas kombëtare. Lutem i thash, është historike, Shqipëria nuk e se shkon shpesherë në Europian që kualifikohet, këshu që ma ka bërë halalë dhe më mbështet pas shumë shereve dhe debateve. Pas shumë shërëve debatëve, por normali da një targjosh 10.000 euro është, për ne vajza disi është e pa konceptueshme edhe pse jemi tifozë, sidomos kur bëhet fjalë për Shqipërinë. E ke bërë pjesë në një ndeshje, vjen ajo me ty, duke qenë se ti je tifozi zjarrt, ja ke futur pak atë dëshirën për të ndjekur kombëtarën? Klimi kishte pak të vështirë, pastaj ajo ishte që më shtynte më shumë që ndonjëherë që unë përtoja të shkoja, do shkojmë edhe më shtynë më shpesh. Kështu që është bërë akoma më e lidhur dhe ajo. Shumë mirë, të paktën e kemë mbështetje deri diku. Nuk e di nëse ka të njëjtat probleme edhe Flori. Flori, unë nuk e di nëse ti je i martuar apo jo, dhe nëse ke një nuse që po ashtu si Arditit të kërkon llogari për shpenzimet. Shko, unë ende, më kam ardhur me një grup shokësh këtu. Po. Ende nuk kam dikat më kërkoj llogari të tilla, po për fat unë jam fëmijë i vogël familje. Edhe ideja është që më kam plotësuar deri diku ato që dua, dhe vetëm kur i thash se do shkoj për Shqipërinë, pa nëse është ajo që ti do të bësh edhe ndjen që do ta bësh, ne do të ndihmojmë për gjithë ato që do. E keni mbështetje. Për kraj për tavën. Me punën si ja bëni zakonisht, se minimalisht keni menduar do të qëndroni 12 ditë nëse do të shkojë çdo gjë mirë për Shqipërinë, pastaj duhet parë sigurisht se nuk është fikse siç e thatë edhe ju se nuk e keni prerë biletën e kthimit, po në punë merrni leje, janë këto ato lejet vjetore që i konsumoni për Shqipërinë? Unë personalisht kam shfrytzuar lejet vjetore, kështu që nuk besoj kur të kthehem në Shqipëri nëse kualifikohemi, inshallah dash zoti nuk e humbas dhe punën, nuk e di tani. Shpresojmë shumë, shpresojmë të jetë kështu. E njëjta gjë besoj edhe për Florin, apo jo? Unë kam marrë një lehet veçantë për fatin se për fat edhe pronarin e kam tifoz dhe më tha, nëse shkem në Europian i ke lehen nga unë, kështu që e ka patur. Sa mirë të kesh mbështetje kështu. Nëse humbes Shqipëria, do jesh i pushuar si funksionon. Jo, të paktën përmbajnë dy shtetë grupeve janë këtu, po nëse kalojmë do jemi edhe më shumë kushtim, kështu që më mirë për mua nëse kalojmë. Shpresojmë shumë. Shpresoj që të jeni fatësiellë, sepse me gjithë organizimin që keni bërë të gjithë, jo vetëm ju dy, po të gjithë shqiptarët, 50.000 shqiptarë thamë ne, janë bërë pjesë e këtij europiane sigurisht që e meritojmë të shkojmë larg. Ju falenderoj shumë çuna që ishit në vizionin e pasdites. Faleminderit shumë, shumë kënaqësi edhe për ne. Ju falenderoj. Mirë, ne do të bëjmë një shkuputje publicitare, do të rikthehemi vetëm pas pak, ju mos u largoni nga ekrani Vision Plus sepse kemi shumë detaje interesante për të ndarë dhe për paskena se si sillen ndonjëherë edhe ata që janë fermer para kamerave dhe pas kamerave sepse ka prapaskena.